Nuk mundet që Bashkimi Evropian në vend të Kosovës të propozoj draft për asociacionin, sepse kjo do të thotë që Bashkimi Evropian i grabit një kompetencë shtetërore Kosovës. Kështu tha krye parlamentari Glauko Njufca pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit teksa foli për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe presionin ndërkombëtar për dërgimin e draftit në gjykatën kushtetuese. Nëse mendon ndonkush që ky është një dokument përfundimtar, i cili për Kosovën është merre ose leje, atëherë kjo me përkthy i bjen që Kosovës i është marrë një ingerencë shumë e rëndësishme shtetërore. Kreu i kuvendit tha se është në kompetencë të Kosovës që vetë ta propozoj draftin për asociacionin, derisa shtoi se BE-ja mund ta kritikoj Kosovën për vonesa, por nuk ka pasur afat precis se deri kur Kosova duhet të paraqiste këtë dokument. Ja imponu Kosovës në këtë mënyrë, me thonë, kjo është dokumenti, edhe vetëm kjo, 20 faqesh, edhe nuk ka tjetër, vetëm kjo do të shkojnë gjykatën kushtetuese, unë menej që jo që nuk është ferë, jo që nuk është ferë ndaj Kosovës, po menej që është një qasje shumë diskriminuese. Lidhër me këto deklarimet e krye parlamentarit Konjufca, kanë reaguar shefat e grupeve parlamentare të partive opozitare PDK, LDK dhe AK. Tu nuk janë qëndrime një bushtet asin qëndrime shtetërore. Kjo është situatë mjerushme. Këtë vishë një fatë e kemi, që jemi në prakë zgjedeve dhe jemi të bindën që vendin dhe të ketë qeverie të re. Kosova duhet të zbatoj obligimet e veta, por duhet të zbatoj duke garantuar se vendimi i gjykatës shkrutuese ose opinioni i gjykatës shkrutuese mbi parimet për statutin të zbatohet. Kjo letër këtu është letra e 23 marsit të vitit të këtij viti, të vitit 2024, ku të tre krenet e shtetit zotohen për themelimin asociacionit. Duke folur për ecurinë e punës së kuvendit, Konjufca gjatë kësaj konference tha se majoranca i ka 61 deputet që i përkasin koalicionit qeverisës, e sipas tij në këto kushte kuvendi mund të funksionojë. Konjufca tha se në një kohë legjislativi kishte funksionuar me 58 deputet, por se sipas tij tash LDK-ja është rebeluar. Më kujtohet atë një 60 ligje i pa votuar opozita konstruktive e asoj kohe. Por rrethonat kanë ndryshuar siç duket. LDK-ja u rebelu pak më shumë dhe është bërë më revolucionare. Të quash rebelim një sjellje normale parlamentare. Kjo është e turpshme. Nga kush? Nga vendosja që ka gjujt me zoll kuvendin. E shefat e grupeve parlamentare të PDK-s dhe AK-s thanë se shumica parlamentare ka kthyer Kosovën prapa dhe se kjo qeveri sipas tyre është dashur që moti të shkonte në shtëpi. Jemi në një situatë paraelektorale, qëndrimet e majorancës janë krypot në linë me fushatën e tyne dhe ju qëndrime shtetërore, çfarë do duhet me qenë. Është vendi i cili për 4 vite nuk ka mujtë ta bëjë një rrugë, ta bëjë një promovimin e një rrugë të vetme. Ndërku gjatë kësë jave, kryesia kuvendit u dakrudua që ti mbaj dy seanca, të mërkurën dhe të ejntën. Për seancën e sejntës, shefi grupit parlamentar të PDK-s Abel Ertahiri, tha se në këtë ditë do të debatohet edhe mundësia shkarkimit të bordit të RTK-s.